Sebes. Hat deine Fresse, verpiss dich, Digga, was lachst du so dreckig? Ja, aber warum? Was lachst du so dreckig? Was zu machen? Was lachst du so dreckig? Das ist witzig, oder? Du bist du nicht normal. Hat deine Fresse, verpiss dich, Digga. Komm zu mir. Ich bringe mir hier los. Er hat gesagt, du raus und sehr glücklich. Ah? Kleine Mist. Ist gut. Bravo, sehr gut. Ist gut. Nu hoș să înțaș familia direct. E pentru un aș rutină voi cu mușcă. Ce? Eu un e prank cashni, ce taște au knaș. Eu mă au knaș. Eu. Pomrzit na vallaj. Șovem ce. Se une familia în palire se băi une tot tot vă vom mă gheș. Për palire sa se băi. Po shtu. Mama, nu las ball mă fuso për jashtë. As hajgare nuk băi, as hajgare, po normal ce po ni me, ti o thon. Ti o thon. Shat modë zot. As se vlo mu afruen se u për jashtë. Ti o thon, ti o thon, ti o thon. Se une nuk e boj be familjen më ndek për një me. Nuk e boj për një me familjen. O, të ru, se s'jem të të besua shok, shke që jetë të munu. Nëse vë shku për gosht të veshin. Ani, besasht, ashti ku se kish kur të në këto besa. Ani, nështë, në pret jashtë. S'kesh. Jo, une cash, un nu o tomar shumë cash. Po, jo, bes, po, i qiz. E pasha, Allah, ngrek, bolën piskite. Që edhe kjo, bej, pasha, të madhin, zotë, e më din. Pasha, Allah. E di që të piskite, baba, po më stu, më stu, më se kupit e djarë. Dhe se ka me kuptu, kur nuk ka ma shku, të këto ka mjera vetë i shmanit, për të mos di që më fanë. Tërë, ti do shë pakukon të ashtë edhe interesu, më shku me vetë, që ha puna, të ka puna, e të kuptu. Do më shajtë të në kohën Gjermanisht e lurë ma shkurë, që e të bënë, ti thonë Badi hava, që a mu të matërhek brejtë Ajo, që dija të je? Mu kërë boni be, kjo më shtini në dëshim Unë e për kësi punë familjen kur nuk e këmë Asi bjarë, përsa Pasha të modë dhe zëtë në sens di, pasha shpirtin e nënës në sens di. Mësë në qëpi mund për zëtë kjesë së zi, jo në. Amo, i kanë thonë. Jo, valoj, ku keshë në ndonë të ku që ardhët me më koma ta mu. Në ndrumë në batariat. O, Albjes, atë të bova, dyon më svaletoj se pëta shumë shirën. A dhe të pasha, Allah në që është këfarë? Bo, më zbëm bebe, të pëjetë, si bëse kërkullë, që të mëni me këmë dhejnë një degjë. I një gjurë të ardi i ditë krejtë. Ardi të ardi. Po të ardi që je me ta se... Nga greke ta së këtë unës pëgjumë dhe së ty. Do, mu dhe ke kjoj, greke edhe keshke, palidhje, së të këptesh e burë. Pa mira për shmonit. Kuk me zi shamë? Jo, jo, për që ndyshoj që është halau është. A vedem, për që ndyshoj, po. A mu me neki që kom lidhje në. Uffa.
Që atër në fillim, a folke për ty të gjujtë ardhët a shka? Në fillim që janë njësë këtë volë. Ja. Me kone kesh? Me kone. Me ty. Për me, farë zotëm. Ja, ja, me ketë, me ketë. Ha? Me krejtë, ha? Me krejtë. Me krejtë. Ai që ajë për gjithë qa une. Po të së zavend zë bovë. Po se mërë shavesh, une visë të shë shqipë. Ja, me ketë, me ketë. Die hässlichen Sachen kannst du behalten. Du hast gar nicht so zu lachen, Hackfresse. Kleine Hackfresse, Digga. Mann. Plan B. Oh, kein Job, ne? Mach die Tür auf! Oh, nein, nein. Sonst gehen wir vielleicht nur noch. Catch. Schmutter, Schuschel. Papa. O, bo, më gjeti mu. Më gjeti mu që si ja shumë leta me. A, që në është obin në jërë. Po, po në mërë dhe? Po, në nëse... Që vëdhen të që s'po kaldo? Jo, në s'po di me, ko në nësë kësha kesh. Kisha po prejnë këdhen. A duke albuza. A i mshela? Te gjele lirat. Te tirat. Ani fum. Pa e votu që t'ja u s'ka me leon. Pa e votu s'ka me leon. Gjith. Kon? E dhoni, po t'ka vëjt drejt. Sa? A, ta shku ki me majt kryt në koft. Bile pak të kisha unë me. Ja, du më që unë me bonej, se më tërshë. Ta, bile pak, kishë për halës. Qumë.